Ndërkohë shikues, në këtë hapësirë interviste do të diskutojmë për zhvillimet e sotme në Asamblenë e Partisë Socialiste, për aktualitetin politik, por edhe për disa çështje që lidhen me sektorin e ekonomisë. Prezantoj të ftuarin tim për mbrëmjen e sotme, Ervin Bushatin, deputetin socialist, cilin e përshëndes dhe falenderoj për prezencën. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Sot mbledhja e Partisë Socialiste duket se pati edhe kritika për qeverinë, ajsa disa media shkruajnë se bëri edhe qeverinë edhe opozitën. Çfarë do të cilësonit si thelbi në takimin sot? Po, faleminderit. Kemi të bëjmë me një event të Partisë Socialiste të brendshëm që ka të bëjë me anën organizative të partisë në pushtet, në mazhorancë, dhe kuptohet që është më shumë për funksionimin sa më të mirë të brendshëm të partisë. Nuk mendoj që shumica e problemeve që kemi ne strukturale apo organizative të bëjnë ndonjë shqetësim për qytetarët. Shoqëria shqiptare sot është në një fazë të re zhvillimi dhe ekonomia po ecën në një mënyrë të pëlqyeshme. Ne kemi bërë progres në sa takon marrëdhënieve me Bashkimin Evropian. Para jo më shumë se një javë, diçka e tillë, me datë 17, kemi marrë ftesën për të hapur negociatat, pra Komisioni vendos të Këshillit të Europës të çojë propozimin për të hapur negociatat me Shqipërinë, dhe ky është një moment shumë i rëndësishëm për historinë dhe për shoqërinë shqiptare. Progresi është i ndjeshëm në Shqipëri, si në ekonomi, ashtu siç është edhe në reformën për drejtësinë, si që është në marrëdhënie diplomatike, pra kemi një Shqipëri sot që është në skenën ndërkombëtare, më e përfaqësuar, më dinjitoze. Kuptohet që dhe kërkesat e qytetarëve, si në çdo vend sot të Evropës, janë më të shpejta, më të mëdhaja dhe lëvizin me ritme më të përshpejtuara se ato që jemi mësuar të shohim zakonisht. Ky është sot një realitet në gjithë vendet e Evropës. Qytetarët kërkojnë më shumë nga politika, jemi në kohën e ndryshimeve më të shpejta dhe ne përpiqemi si mazhorancë që të rrim me ritmet që sot ndihen dhe në Europë, po kërkojnë dhe nga shoqëria shqiptare. Sot shoqëria shqiptare është integruar mirë në Europë përsa i takon dijes, komunikimit, teknologjisë dhe shikon se çfarë ndodh sot në gjithë vendet antare, fqinje, kështu që pa tjetër kërkon dhe më të mirën, dhe kërkon edhe nga politika shqiptare një di nivel përgjeshmërie si aji që kërkohet sot në Europë, dhe për këtë bën mirë. Politika shqiptare, natyrshëm, përpiqet të heci dhe të mbaj ritmet e kësaj kërkese gjithmonë në zhvillim, pa tjetër që ka shumë për të bërë dhe nga mazhoranca, pa dhe nga politika në përgjithsi, sepse sa më shumë parafrohemi me Europën, aq më shumë do të rriten edhe kërkesat që kanë qytetarët. Ky është një moment zhvillimi pozitiv, duhet ta shikojmë si një moment ku ne kalojmë në një stad tjetër përgjegjshmërie apo dhe kërkese apo dhe ambicie kombëtare. Është njësoj si të kalosh nga faza e gjimnazit, të shkosh në universitet dhe zgjohesh në një realitet kur duhet të kesh më shumë provime, duhet të kesh më shumë detyra, duhet të bësh më shumë punë, pra. Pa tjetër që janë dhe ko të rëndësishme, pse jo dhe pozitive dhe entuziasmi, ku nga gjithë ata që kanë punët në dorë të shoqërisë shqiptare, duhet të japin dhe duhet t'ju kërkohet më shumë. Unë shikoj si një moment zhvillimi pozitiv, ku shoqëria shqiptare është ndërgjegjësuar dhe kërkon më shumë nga politika. Ky është një lajm pozitiv, mendoj. Qartë. Kryeministri në muajin e vijim ju ka kërkuar një komunikim më të afërt me qytetarët. Megjithatë, në të njëjtën kohë shpreh një bindje për që gëzon popularitet. Si thua, madje u shpreh sot, nëse do të citoja atë, edhe nëse nuk do të bënim asgjë, është paksa kontradiksion diçka e tillë? Që? Që nga njëra anë shpresh bindjen se edhe mos bësh asgjë, sërish do të fitosh, ndërsa nga ana tjetër i kërkohet të keni komunikim. Aha, pa, po, më dhënë ka të bëjmë me sensin e garës. Pa tjetër që sot kërkohet më shumë nga qeveria, gjithmonë më shumë jemi në realitetin që qeverive kërkohet të marrin reforma, të ndërmarrin reforma, të ndryshojnë realitetin, po pa tjetër të shpjegojnë edhe qëfar kanë ndërmën të bëjnë me këto reforma, me ato që ndodhen dhe me ato që do vinë.
dhe është mirë që qeveritë jenë në kontakt sa më të shpesht me qytetarët, sepse në kohë që Shqipëria... Qa do të cënohet në fund ti? Jo, ta shpjegoj procesin. Ideja është, ne jemi në një fazë reforma është gjithanshme, dhe më thënë reforma në drejtësi, reforma në financa publike, reforma në energji, në arsim, në shëndetësi, pa tjetër që duhet parë dhe akorduar, apo duhet sinkronizuar dhe me ritmin që mund të ndjeki shoqëria. Sot kemi dy modele qeverisje në botë. Nga një kra kemi populizmin, ku mbasi ndodhë diçka shumë parti politike sot dhe në Europë, e bëjnë qimentra, bëjnë dhe në fakt, dhe në vënd që t'japin zgjidhje, vetëm sashtojnë mërzine e populatës, apo amplifikojnë zërat pesimist, apo të mërzitur, apo revoltojnë shoqërin dhe i ngjiten shoqëris. Nga krau tjetër kemi dhe parti politike progresive të cilat përpijen të ndryshojnë realitetin. Ne e dim qa probleme shka, puna është qa zgjidhje kemi, dhe është rëndësishme që me që gjithë proceset janë demokratike, pa tjetër dhe shoqëria ti kuptoj dhe ti ndjeki dhe ti mbështesi. Pra kemi shumë dilema mes nesh dhe kjo prapë për në mendimin tim është një fazë mirë në zhvillimin e shoqërisë, ku të gjithë faktorët e shoqërisë tashmë janë të përgjeshëm, janë vokal, e thonë se çfarë kërkojnë më shumë nga qeveria, dhe duan të marrin pjesë dhe të jenë aktorë në zhvillimin e shoqërisë. Për herë të parë kemi diskutime që janë të vlefshme të diskutohen në politikë, pra që kanë të bëjnë me ekonominë, për shembull siç është reforma fiskale, si që mund të ketë të bëjmë me termat e referencë për biznes në vogël, tatimi i vlerë në shtuar, tarifa mbi rrugë në kombit, pra gjitha këto janë qështje ekonomike që vinë politikë. Pra politika shqiptare nuk meret me qështje që nuk egzistojnë, po si në gjdo vënd të shëqërive të zhvilluar, si në Europë, kur kanë të bëjmë me ekonominë, qytetarët kërkojnë më përgjegjësi nga politika. Dhe është detyra e qeverisë që t'ja u shpjegoj qytetarëve çfarë po bën, pse është në të mirë të shoqërisë, duke i paraprirë dhe duke i pararendur proceseve, jo duke i vajtur nga mbrapa. Dhe në fakt, fatkeqësisht, ky ka qenë pozicioni që ka marrë deri më sot opozita që mbas zgjedhjeve të vitit të shkuar nuk ka dhënë alternativën e vet, po vetëm sa amplifikon shqetësime që janë drejta tek qytetarët, thjesht i kthen me negativitet po mbrapsht tek qytetarët. Pra, shërben si një jehon negative e zërave që vinë nga shoqëria, nga biznesi. Pra, një problem që e ka shoqëria, thjesht e kthen mbrapsht, po duke i rritur jehonën. Kjo nuk mendoj që është e përshtatshme për një politikë që ka të bëjë me alternativën. Është thjesht një megafon i prishur që kthen me shumë më zhurm ato që mund të jetë shqetësimi drejt qytetarëve. Dhe në këtë pikë vjen edhe koncepti që shikon, nuk është se ne e ndjejmë që i kemi për detyrë opozitës t'i kthejmë përgjigje, sepse ne e bëjmë për të mirë, ne e bëjmë për shoqërinë, gjithë masat që ndërmarrim, dhe me të vërtetë që është për të ardhur keq, po opozita nuk është se është ngarë politike me majorancën, do të ishte më mirë të ishte ngarë politike dhe të jepte alternativat, thoshte si mund të bëhej më mirë, por kemi një opozitë që i ka lënë apo i ka abandonuar, tradhtuar gjithë parimet e veta të një kraut të djathë për PD-n, apo të një kraut të majtë për LSI-n, dhe thjesht hidhen dhe kthejnë negativisht çdo gjë që diskutohet në shoqëri. Pra, PD-ja sot si parti e djathtë që duhet ishte, është kundra taksave, është kundra tarifave, njësoj si të ishte në kohët e komunizmit. Pra, thotë mos paguni taksat, mos paguni tarifat, mos paguni shërbimet, mos paguni ujë, mos paguni dritat, si të ishte në kohën e diktaturës komuniste, njësoj si tishte partia Enver Hoxhës, si tishte një parti për tregun dhe një parti e djathë sot në mes të Europës. E qërë, nërkohën këtë mandat të dytë... Në këtë këndvështrim, ne do të ishim shumë më pak efektiv në drejtimin e punëve të shtetit, në qofë se thjesht do mateshim me opozitën. Ne nuk e kemi garën me opozitën, të vërtetën, e kemi me varfrim, e kemi parpambetjen, e kemi me gjithçka që nuk shkon mirë në Shqipëri. Ajo është gara jonë, nuk është mundim opozitën, është bëjmë më të mirë jetë në qytetarëve shqiptarë. E qartë, majorancës si është dorëzuar ditë në sotme një kërkesë për të rishikuar një politikë si që është de-eurojzimi. Ju si keni parë këtë nismë dhe qëfar efekte është prisni që të cilë? Nga shoqata eksportuesve shqiptarë. A, po.
e dëgjova pak para se tyja. Tashi, ekonomia shqiptare ka ritme më të larta të rritjes në rajonin tonë të Ballkanit. Ekonomia shqiptare ka papunësinë më të vogël. Ekonomia shqiptare ka papunësinë më të vogël. Mos gaboj, është Kosova me rritjen më të madhe? Jo, papunësinë më të vogël. Jo, rritjen ekonomike kemi ne më të madhe. Kjo sipas Bankës Botërore, jo sipas meje. Ne kemi papunësinë më të vogël në rajon, kemi papunësinë në trinj më të vogël në rajon dhe kemi uljen e varfërisë në këto vite më të shpejtë në rajon. Pra, performanca e qeverisë është e mirë. Ne nuk po themi që jemi vendi më i pasur në Europë, ne nuk jemi as Zvicra, Suedi, nuk do ishim dhe nuk mund ta bëjmë dot atë që të tjerët e kanë bërë 200 vite reforma tregut lirë ekonomik dhe demokraci funksionale. Ne vim nga 25-30 vite pas diktaturës, por ama ekonomia po hecën me ritme për shpejtimi të kënaqshme. Kjo pa tjetër bën që edhe leku të forcohet, se ndryshe nuk do të ishte në këto nivele që ka filluar të ndihet që forcohet leku. Gjithashtu dhe reformat që kanë ndërmarrë Banka e Shqipërisë për të hequr ndikimin e eurës në ekonomi, mendimin tim janë të drejta, e kanë dhënë efektin e tyre. Ku e sillin përfitimin? Po, ja ta shpjegoj. Shqiptarët në konsumin e tyre kanë pjesën më të madhe mallra që importohen, pra që vijnë nga jashtë. Në qoftë se leku forcohet, qytetarët blejnë më lirë mallrat. Qoftë se leku do ishte më i dobët, patjetër do ishin më shtrenjt mielli, vaji, orizi, sheqeri, pra për masën më të madhe të qytetarëve, një para më e fortë kombëtare bën që rrogat e tyre të jenë më të vlefshme. Pra kur dalin në treg, mund të kenë mundësi të blejnë më tepër, pra rrit konsumin. Kjo përmban dhe rrisjet e veta për atë pjesë të shoqërisë, pra që është shumë të vogël të biznesit që janë eksportuesët. Por që në të gjitha vendet në zhvillim, një shtresë që duhet mbështetur. Në të gjitha vendet në të gjithë vendet në zhvillim, kur fillon edhe forcohet moneda tregtare dhe kjo ndodh kur fillon edhe rritet ekonomia, fillon edhe i bën pak më të shtrenjta produktet vendase në vendet që blejnë. Pra eksportet tona bëjnë pak më të shtrenjta kur forcohet moneda e vendit. Dhe moneda e vendit është forcuar pikërisht për pjesëtim të drejtë me rritjen ekonomike dhe me ndryrjen që ka bërë Banka e Shqipërisë. Nuk ka ndonjë shkëputje shumë më të madhe. Është nivele 4-5% kam përshtypjen, më e fortë se sa vitin e kaluar në po të njëjtën kohë. Kjo e bën që patjetër eksportuesit shqiptarë të jenë në sfidë me tregjet, duhet të lëvizin në produkte më cilësore, të kalojnë në produkte më të shtrenjta, të ato që vlerësohen më shumë dhe në tregjet ku ata i shesin, dhe pa tjetër, mund të ketë edhe ndërhyrje që mund të bëjë qeveria, varet nga produktet që ofrohen, për shumë, duhet kemi parasysh që ne kemi ndihmuar shumë e ekonominë e turizmin, për shumë. Edhe është një loj eksportin vetë vete, sepse në qofë se vinë të huaj, është një shërbim që ja u shesim një palet të tjetë. Dhe ne kemi bërë këtë. Kemi ulur të vëshëm për turizmin nga 20% dhe kemi bërë 6%. Kemi bërë shumë investime dhe shumë lëvizje, vendime që kanë ndihmuar industrinë e turizmit që të vinë sa më shumë tuaj. Industria e turizmit, për shembull, ka mbështymje rritet me deri 20% në vit. Edhe për shkak të ndryshimeve që kemi bërë legislative dhe mbështetjes që ka dhënë qeveria. Pra, për një pjesë të eksportuesve, pra që janë turizmi, ne i kemi bërë këto ndërhyrje. Pastaj duke parë për bizneset caktuara, pa tjetër që qeveria mund të shikoj se si mund t'i ndimoj në procedura, që t'ja u shkurtoj procedura, për shumë qofë se për eksportin ka 6 letra për të bërë, t'i bëj 4, t'uli zinxhirin e burokracis, t'i fusin linjë më të shpejt, të përmirsoj infrastrukturën, për tjetër në qofë se infrastruktura përmirsohet, produktet dalin më lirë, pra në qofë se kemi një rrugë më të mirë, kemi linja elektrike më të mira, kemi furnizimin me ujë më të mirë, edhe këto produkte dalin më lirë. Dhe ka shumë masa që mund ndërmerë. Unë mendoj që shumica e tyre shkojnë në ndihmë të bizneseve shqiptare. Pra, vitin e ardhshëm, ne këtë vit do kemi, siç e tha dhe Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë, ne kemi këtë vit gati 500 miliard euro investime për të përmirësuar infrastrukturën. Shumica e tyre shkon në funksion të eksportuesve dhe të biznesit vendas dhe infrastruktura patjetër që ul kostot, nëse ai nesër përdor linja më të mira, dhe që nuk i kushtojnë rrugë më të mira,
i thash gjitha, patjetër do dalë edhe më lirë në treg. Ndërkohë jemi në moment decisiv ku presim një vendim nga Këshilli i Bashkimit Evropian mbi hapjen ose jo të negociatave. Megjithatë, në dy raportet fundit publikuar si progress report, ashtu edhe në strategjinë për zgjerimin, përveç legislacionit edhe çështjeve të tjera që mbetemi në distancë, ka një ndekë të madhe edhe për standardin ekonomik. Cila mbetet sfida e qeverisë në rast se do të kemi një vendim pozitiv për çelur negociatat? Po, faleminderit për pyetjen. Ne jemi para një momenti të rëndësishëm për Shqipërinë, kemi progres të dukshëm, kemi marrë një ftesë pa kushte nga Komisioni Evropian. Unë pata fatin që për një javë të asistoja në bashkë me kolegët e tjerë deputet gjithë vendeve të Europës në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Europës në Strasburg, pata mundësinë takoj përfaqësuesin e Parlamentit Gjerman, Parlamentit Holandez, të parlamentit hungarez, austriak, bulgar dhe shumë vende tjera. Të gjithë janë shumë entuziast, pra politikanët e majorantëve në pothuajse të gjithë vendet e Europës janë shumë entuziast dhe e shikojnë strategjinë për zhvillimin e Ballkanit Perëndimor si vendimarrjen më të saktë. Pra, e vetmja mënyrë për të integruar Ballkanin. Ballkani është Europë, është gjeografikisht në mes të Europës, është një rajon që nuk ka më shumë se 20 milion banor, pra fiksa Rumania, pra nuk ka një, nuk kërkon një impenjim shumë të madh nga Europa, nuk mund të më njanohet më, edhe për arsye strategjike gjeopolitike të Europës duhet të jetë brenda, përsa një, dhe për krizën e refugjatëve, dhe për arsye ekonomike, infrastrukture, gjitha bashkë, dhe fakti që Komisioni ka një strategji tashmë të sakt që Ballkani duhet të jetë, jo vetëm rregullon politikisht edhe për sa i përket atyre për t'u paraqitur elektoratit të tyre pse Ballkani duhet të jetë në Europë, por gjithashtu i jep një sens destinacionit të sakt vendeve të Ballkanit. Pra nëse shqiptarët, maqedonësit, serbët, Kosova, bosnjakët e dinë që nesër do jenë pjesë e Europës, punojnë, avancojnë e përkrahin progresin, i ndërmarrin reformat më të qartë, më të qetë dhe më me shpejtësi. Dhe kjo na motivon gjithve që të përkrahim reformat. Reforma ligjore apo reforma drejtësisë e njohim në Shqipëri ka ecur me ritme fantastike, ka ecur shumë shpejt, ka shkuar shumë thellë, ndryshimet kushtetuese kanë qenë radikale dhe ne po shkojmë sot drejt një faze ku vettingu po jep produktet e para dhe me të vërtet janë mbreslënëse. Gjithë shqiptarët po e shohin që sa problematike ka qenë drejtësia dhe sa pak po e kalojnë këtë veting të famshëm apo sa pak prokurorë dhe gjyqtar po janë të pastër dhe kjo na bën të kuptojmë që në radhë parë do të kemi në fund një drejtësi që është shumë e pastër dhe nuk kompromentohet dhe b politika drejtësia nuk do të jetë më e varur nga politika dhe këtë ka bërë kjo majorancë pra me vedije të plot. Ja ka dorëzuar drejtësinë drejtësisë, ja ka lënë drejtësinë. Nëse do vazhdonte majoranca, të bënte lojra fjalësh dhe të manipulonte drejtësinë, sot nuk do kishim këto rezultate, nuk do kishim këtë ftesë. Gjithë partnerët tana kërkojnë që ne të vazhdojmë reformën drejtësi me këmbngulje. Ekonomia do të doj kohën e vet, por siç e thash, Ballkani është një pjesë shumë e vogël, është dhe shumë e orientuar drejt ekonomisë europiane, pra sot një masë e madhe rreth 40 miliardë euro. Po, sot shkëmbimet kryesore Ballkani ka me Europën, pra e ka të ardhmen drejt Europës. Sa më shumë ta kuptojmë ne dhe të bëjmë më shumë përpara me reformat, aq më e lehtë do të jetë edhe për europianët të bindin votuesit e tyre që Shqipëria dhe gjithë Ballkani të jetë në Europë. Dhe me kjo mendoj që do ndodhi dhe është e rëndësishme të kuptohet që ne destinacionin apo vendi ku do shkojmë kemi të ditur. Koha është në dorën tonë. Sa më shpejt të ecim me reformat dhe të mbështesim reformat dhe si shoqëri, aq më shpejt do jemi në Europë. Është qartë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve.